sepse edhe deputetet e këti që u largua, e din, që në zonat e tyre ka familje që hanë njëherë në ditë. Njëherë në ditë. Dhe ngrysen me ankthin e të nesërmes dhe me pasigurinë për fëmijët e tyre. Ndaj, ky propozim është për ta. Nuk është për të bërë logje, as për gjetë justifikime, as për ta devijuar debatin tek metaforat e lodhura e të stërdëgjuara të të sëmurit Tiranës. Që në fakt, kanë qenë një premtim për shumë kohë i pambajtur, i vetë këti, dhe i partisë tuaj, i programit tuaj elektoral. Dhe pas gënjeshtrave elektorale, në kohën që njerëzit kanë më shumë nevojë, ulja e TVSH-s për sportën ushqimore duhet bëhet realitet sot. Si pas për llogaritjet tona, kosto për buxhetin e shtetit është 150 milion euro. Pyetja që do të shtrojnë ata që mendojnë se është më mirë që këto para t'i kenë në duart dhe xhepat e tyre dhe të një pushteti që ka dhënë prova që i bën rrush e kumbulla, është ku do gjendem parat. Kjo është pyetja që do shtrojnë. Dhe e di që kjo pyetje i han nga brenda, sepse ka kohë që sa herë ne propozojmë diçka që është për njerëzit dhe i vlen njerëzve, që prek intereset e familjeve, apo të sipërmarrjes shqiptare, apo të fermerit shqiptar, këta bëjnë si kursimtar. Me një shtirje sa tragjike, aq dhe qesharake, që doja kishte pasur Zilia dhe Kopraci i Mojlerit. Por kur vjen radha për të firmosur tendera sekret, tendera dhe PPP publik, koncesione për miqt dhe klientët e pushtetit, papritur shndrohen në atë personazhin e 1001 netëve, dhe se kanë fjalën për Sherezaden, por e kanë fjalën për Alibabën. Alibaba që me një hapu se zam i lëshohet taksave të qytetarëve bashkë me 40 hajdutët. Prandaj, ndërkohë që përgatiteni për ta sjellë në parlament aktin kriminal të 7 kontratave koncesionare me vlerë 2 miliard dollar, 150 milion euro për qytetarët, duhet dhe mund t'i gjeni pikrisht duke i hequr nga PPP-t dhe shpenzimet e tjera jo prioritare. Sepse marrëzia me PPP-t, ky abuzimi pacip i parave të familjeve shqiptare, nuk mund të vazhdojt për gjak në mënyrë kaq flagrante buxhetin e shtetit, duke i ngarkuar brezave të arshëm, barën e pazareve që bëni dhe parave që ndani me një grusht oligarkësh dhe që e keni quar nga 60% ku e gjetët në 100% përfshirë faturën e PPP-ve tuaja. Cili motiv është që u shtynë me tura vrap të rinovoni kontratat për PPP-t? Kujt i shërbejnë PPP-t? Shqiptarve jo. Vendi më i varfër i Europës nuk mund ta vendos ekonominë e drobitur nga korrupsioni dhe vjedhja në funksion të projekteve nga cilat fitus të vetëm dhe të garantuar janë ata që i caktoni ju dhe që i dini fare mirë, që i caktoni ju dhe jo gara. Ju vinë me duar në xhepa, ju sjellin projektin, apo ju a jepni ju, varet nga ujdia, bëjnë sikur investojnë, nga 120 milion që ka qenë rruga e Arbërit, ka shkuar 360 milion, dhe ti ke kurajën të vish e të nakrenohesh këtu, dhe që ti apësht llogari se pse paguan 220 milion euro më shumë, tre herë më shumë projektin për rrugën e Arbërit, na fletë tu për rëshqitje, si e quajti, befasi tektonike, geologjike, jo së shfare befasi, geologjike, është babzi tipike, është hajdutri me qizme. Pra, këj maskarallëk, këj borgjë fshehur,
që është i gjithë klientelistë korruptiv, nga ato të shëndetësisë tek ato të mafisë inceneratorëve, janë vendet ku ndodhen paratë e shqiptarëve. Nuk ka nevojë as për shkencë, as për tigra prej letre, për gjetur para për të lehtësuar ekonominë. Mjafton të silleni si krye familjare apo si krye familjare. Si çdo person normal i këtij vendi, që ka një familje për të mbajtur. Kur një person normal, kur një krye familjare apo një krye familjar ka një problem, një ngushtësi ekonomike, ndodhet përballë problemeve të përditshme, i shembet çatia shtëpisë, duhet paguaj shkollën e fëmijëve, universitetin, duhet paguaj një operacion shëndetësor, sepse dihet shëndetësia falas këtu ishte njësoj si premtimi juaj për heqjen e TVSH-s apo për 300 mijë vendet e punës. Çfarë ndodh? Ky krye familjar apo kjo krye familjare nuk i përdor kursimet dhe nuk merr parë borxh për të bler satelit apo televizor high definition, por jep prioritet me remetimit çatis apo shkollimit të fëmis apo shëndetit. Ju bëni të kundërtën. Ju e filloni duke bler televizor HD. Ju thoni do blem satelit. Ne themi uli të vëshëm për ushqimin, se nuk po e paguajnë dot më shportën. Ky thot do blej satelit. Pra me PPP dhe koncesionet, jo vetëm që nuk ka si përfitim për publikun, por është publiku që e paguan dy fish. Spari, se publikut, njerëzve, ju meren taksat, dhe zdyti, se për hirë të këtyre koncesioneve dhe PPP-ve, tani po hyni dhe në borxh, dhe borxhin prap do e paguajnë qytetarët. Me borxhin më të lartë në historinë e tranzicionit, ju jo plan që s'keni, jo vizion që s'keni, po ju po asfiksoni atë pak ekonomi që ka mbetur. Sepse edhe pse keni marrë më shumë borxh se çdo qeveri tjetër prej 1991-shit, nuk keni qenë të aftë ta përktheni në rritje ekonomike, por vetëm përfitim për veten tuaj dhe klientët tuaj që i çojnë këto para në parajsa fiskale. Sot vini me një tjetër eurobond, 700 milion euro, dhe ofendoni edhe inteligjencën e njerëzve duke rënë gjoktë se jeni të aftë të merrni borxh për të fshehur dështimin e asaj që i keni bërë ekonomisë. Sepse po merrni borxh për të larë borxh. Prandaj edhe kur thoni që eurobondi merret për mbulim të përgjithshëm të shpenzimeve buxhetore, citoj nga dokumenti juaj, pa shpjeguar praktikisht asgjë, tregoni pikrisht që e keni për të mbyllur gropat që keni hapur këto vite. E sidomos në masakrën e fundit zgjedhore ku bashkë me shpenzimet buxhetore që Partia Shtet bëri në kurrisë të demokracisë, morët përkohësisht në punë duke i gënjur dhe 12.000 patronazhist apo klient elektoral në sektorin publik, vetëm si qok elektorale që sot ju kushtojnë qytetarëve shqiptar 117 milion euro më shumë. 117 milion euro më shumë. Ju duken pak, por në fakt, duhet ta besoni, në duart e konsumatorëve janë shumë. Shumë janë dhe 165 milion eurot që institucionet shtetërore dhe kompanitë publike i kanë sot borxh OSHE-s.